Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala I cili na ka bërë musliman. Mëshira e Allahut qoftë mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekun dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Imam Nawawi radiallahu anhu në librin e tij Riyadus Salihin, pasi që na foli për vlerën, rëndësinë dhe pozitën që ka morali I mirë tek muslimani, don më na fol për një virtyt. Këtë virtyt duhet me shpjegu ose duhet me përmbledh me disa fjalë, se nuk mund të përkthehet në gjuhën shqipe me një fjalë. Të kanonit I but, e kundërta e kanonit nervoz, zemrak, që nxehet shpejt. Të kanonit I matur, jo me I bë punë me agjele, me shpejtësi, I matun, I pleqënën punë për para se me e kry. Të kanonit I durushëm dhe falës. Jo se falë nga pa aftësia, por falë dhe duran I motivum prej besimit. Këtë drejt dhe mundësi dhe aftësi me e marë të drejtën dhe me I dalë zot vetit dhe me marë hakun që të kanë, për t'i falë për hatër të zotit subhanahu. Të regohesh I but, I matën, I kontrollum, e falë tjetrin për hatër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk zemrohesh, nuk nxehesh për hatër të zotit subhanahu wa ta'ala. Këtë veti, si zakonisht Imam Nawawi ka përmend disa ajete dhe disa hadithe të profetit Muhammed, disa fragmente nga jeta e pejgamberit, fragmente që herë pas here I kena ndëgju, I kena bisedu, përsëri duhet I përsërisim, por ndoshta pak më të stërhollume, duke nxjerrë dobit dhe mësimet dhe përfitimet prej këtyre fragmenteve nga jeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prej haditheve që ka përmend Imam Nawawi është se një person ka ardhur tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe I ka thënë: "O I dërguari I Allahut, më këshillo." Ai zotni I ka thënë: "La taghdab." Mos u nxeh. Mos u nevrikos. Mos u zemra. O I dërguari I Allahut, më këshillo. Mos u nxeh. O I dërguari I Allahut, më këshillo. Mos u nxeh. Tregon transmetuesi disa herë e ka pyet personi pejgamberin më këshillo, pejgamberi I ka kthyr të njëjtin gjavab. Lind pyetja. Pse? Kishte mund pejgamberi me kthyr një gjavab të dytë. Siç kena shumë hadithe të tjera ku kanë ardhur sahabët tek profeti Muhammed dhe kanë thënë: "O I dërguari I Allahut, më këshillo." Sa herë që kanë një këshill, I kanë dhënë profeti Muhammed ka dhënë një këshill ndryshme. Në këtë rast të trija herë, ose disa herë që I ka pyet më këshillo, I ka thënë mos u zemër, mos u nxeh. Për më e vetë. Kanë thënë dietar, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë rast ka dhënë të njëjtin gjavab, për shkak se e ka njoftë personin se ka pas këtë dobësi, u nxeh të shpejt. Për t'ia tërheqë vërejtjen këtij personi, të trija herë që ka pyet, të trija herë I ka thënë mos u nxeh. Për kundër rasteve tjera kur kanë ardhur sahabët dhe kanë pyet, ka ardhur Ebu Hurajra dhe ka kërkuar këshill prej profetit Muhammed. I ka thënë profeti Muhammed agjëro 3 ditë për çdo muaj. Një këshill tjetër, falë vitrin para se me fjet. Një këshill tjetër, fali 2 recat namazin e paraditës. 3 herë ka kërkuar këshill, 3 herë I ka dhënë gjavab ndryshëm. Muadh ibn Jabal, ka ardhur tek pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam para se të nisë për në udhtim, ka thënë më këshillo. Ka thënë adhuro Zotin dhe mos adhuro kërkën tjetër pozitiv subhanahu wa taala. Më jep një këshill tjetër, nëse bën ndonjë vepër të keqe, pasojë me një të mirë. Më jep një këshill tjetër, sillu me njerëzit me moral të bukur dhe të mirë. Gjithsecila pyetje I ka dhënë pejgamberi përgjigje të ndryshme. Në këtë rast, profeti Muhammed I ka dhënë të njëjtën përgjigje, për shkak se e ka ditë se ky person ka një këtë mangësi, ka një këtë sëmundje, nxehet shpejt.
çakmak. Si puna e mjekut. Profeti Muhammed ka qenë mjek i shpirtit. Mjeku i trupit, që secilit smur i jep ilaçin që korrespondon me smundjen e vet. Edhe i zotni sallallahu alaihi wasallam kur i ka eduku dhe kur i ka mësu dhe kur i ka këshillu sahabët e tij, ja ka dhënë këshillin për një smur, për një dobësi, për një mangësi që ka në vetveten e tij. Mirë po, a ka njëri që nuk zemrohet? S'ka njëri që nuk zemrohet. A ndërmën po zemru, po mërzit, po shqetësu, po në vrikos, nuk ka. Atëherë, cili është ilaçi pejgamberik, cili është ilaçi i profetit Muhammed, që nëse një musliman zemrohet, që duhet në bu? Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Ash-Shura, prej ajetit 36 dhe në ajetin 40, ka disa ajetet bukra që tregon disa cilësit besimtarëve. Mes këtyne ajeteve, tregon Allahu cilësit e besimtarëve. Se kur ata zemrohen, idhnohen, mërziten, hum yaghfirun, ata falin. Besimtari nuk ka dert po zemru edhe po idhnohen, por edhe kur idhnohen, falin për hatër të Zotit subhanahu wa ta'ala. Wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, kur zemrohen, kur nxehen, falin për hatër të Zotit subhanahu wa ta'ala. Disa metoda që i ka përdorur pejgamberi për me e ullë gjakënxehtësinë. Dy persona në kohën e profetit Muhammed, në prezencën e profetit Muhammed, duke u shat, duke u fyt, duke u zemru njëri me tjetrin. Njëri prej dyne i skuqet fytyra prej idhënimit, prej zemrimit. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë: "Inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid." Unë e di një fjalë, nëse e thot atë fjalë, i largohet zemrimi i tij. Cila është ajo fjalë? Ka thënë profeti Muhammed: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Besimtari kur nxehet, duhet me kërku mbrojtjen e Allahut prej shejtanit, për shkak se shejtani është ai i cili e motivon dhe e nxit për me kenë gjakënxehtë. Kanë thënë dietarë, gjakënxehtësia, zemrimi, është qelësi i të keqes. Pse? Sepse ta hub vetdijen dhe arsyetimin dhe logjikën e shnosht. Kur njeriu nxehet, s'din çfarë bën, s'din çfarë flet. Ndoshta flet një fjalë ose buron për të një fjalë ose një vepër që nuk është prej pjesës, prej moralit të muslimanit. Prandaj na kanë thënë dietar besimtari ose ka thënë profeti Muhammed kur nxehet, duhet me thënë a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Metoda dytë. Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis." Nëse dikush për ju zemrohet, pra e ka pranuar pejgamberi që për muslimanëve ka me pas njerëz që kanë me kënd gjakënxehtë dhe kanë për të zemruar. Po çfarë bë? Nëse jeni kam ulu, presioni dhe tensioni i gjakut, mu qetësu, mu normalizu. Fa idha dhahaba anhu al-ghadab, nëse nuk ik prej ti, wa illa falyattaji', nëse nuk ik prej ti zemrimi, atëherë le të shtrihet. Përsëri për me normalizu qarkullimin, tensionin e gjakut. Nëse i kam, ul. Nëse i ulur dhe përsëri, atëherë shtrihet. Metoda tretë. I ka këshilluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam sahabët: "Allimu wa yassiru." 3 herë. Mësoni të tjerë dhe lehtësoni. Mësoni të tjerë dhe lehtësoni. Mësoni të tjerë dhe lehtësoni. Wa idha ghadibta faskut. Nëse zemrohesh, hesht. Heshtja është metoda e radhës që të ndihmon ty për me largu zemrimin dhe idhënimin dhe gjakënxehtësinë. Mos fol, hesht. Për shkak se të folurit e provokon gjakënxehtësinë. Të folurit e provokon njeriu me kënd, kurse nëse hesht edhe ulesh ose shtrihesh, është një metodë profetike për me largu gjakënxehtësinë. Metoda e katërt. Me ju drejtu Allahu subhanahu wa ta'ala me dua. Një dua që ja ka mësuar profeti Muhammed shokët e tij. O Allah, es'aluka kalimat al-haqqi fi ar-ridha wal-ghadab. O Allah,
kërkoj prej teje, me më përpjek gjithmonë me folë të drejtën, të sakte, të mire, të vërtetën, po marrë parasysh, a jam gëzushëm apo jam lëndushëm? A jam i gëzushëm apo jam gjak nxehtë? Për shkak se njeriu duke qenë gëzushëm shumë, ose duke qenë gjak nxehtë shumë, mundet me deviju në të folur, mundet me fol një fjalë që s'është për të folur, mundet me deformu të vërtetën, mundet mos me fol të saktë. Me kërkuj dua prej Allahut, Allah më përpjek dhe më udhëzon dhe më ruaj gjithmonë çfarë të temperamentit që të kem, ta flas të drejtën dhe të saktën dhe të drejtën dhe të vërtetën. Pika 5 që të ndihmon për me ul zemrimin është marrja e abdesit. Besimtari duke u fresku me ujin e abdesit, shpresohet që gjangjetësia e tij me u normalizohet. Ishte hadithi i parë i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hadithi dytë që ka përmend Imam Nevaviu, çështjen e butësisë, mos zemrimit, e maturisë. Ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, tregon Imam Nevaviu, kanë ardhur jehudit tek profeti Muhammed. Aisha radhiyallahu anha tregon se kanë ardhur një grup jehudish tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë përshëndet duke i thënë: "Assalamu alayk." Vdekja qof me ty. Gjoja sikur pa i thojnë: "Assalamu alayk." Assalamu të përafërt anë gjuhë. Vdekja qof me ty. Profeti Muhammed: "Wa alayk." Edhe me ju. Aisha radhiyallahu anha e ndjen fjalën e jehudive, zemrohet, revoltohet, gjak nxehtë, i thotë: "Aleikum as-samu wal-la'n." Mi ju qoftë vdekja dhe mallkimi. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i drejtohet dhe i thotë: "Mahlan ya Aisha." Kada mos u mos e vendin qetësoju. Inna Allah yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi. Allahu e don butësinë në të gjitha çështjet. Allahu e don butësinë dhe maturinë në të gjitha çështjet. O i dërguari i Allahut, a nuk e dëgjove se çfarë thonë? Po Aisha, a nuk e dëgjove ti ose si ja kthej? Fjala jam e pranohet, fjala ty nëse pranohet. Duaja jam e pranohet. Duaja nëse pranohet. Prej këtij fragmenti kanë kuptuar dietarët disa dobi, disa mësime. Mësimi i parë: vlera e të kanonit i but dhe i matur. Pse? Është cilësi të cilën e don Allahu subhanahu wa taala dhe shpërblen Allahu. Ka thënë profeti Muhammed: "Inna Allaha yu'ti 'ala ar-rizqi ma la yu'ti 'ala al-unf." Allahu jep dhe shpërblen për butësinë atë çka nuk e jep dhe nuk shpërblen për ashpërsinë. Allahu shpërblen dhe jep prej sevapeve dhe të mirave për butësinë çka nuk e jep për ashpërsinë. Butësia me familjen, butësia me vllaznin, butësia me shok, butësia me komshit, butësia me njerëzit në përgjithësi është cilësi e besimtarit, cilësi të cilën e don Allahu dhe i dërguari i tij. Një person e ka ashtaku me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe ai zoti i ka thënë: "Inna fika khaslatayn yuhibbuhuma Allah." Ti gjendet dy cilësi të cilat Allahu i don. Kush janë këto dy cilësi? El-hilmu wal-ana. Butësia dhe maturia. O i dërguari i Allahut, këta dy cilësi am ka kriju Allahu me ta? Apo i kam fituar gjatë jetës tëme? Ka thënë profeti Muhammed: "Balillahu jabalaka alayhima." Jo, Allahu ka kriju ty me ta. Ka thënë sahab: "E falenderoj Allahun që më ka përpjek dhe më ka kriju në dy cilësi të cilat i don Allahu dhe pejgamberi i tij." Për këtij hadithit kanë kuptuar dietarët se virtytet e moralit një pjesë janë të lindura dhe një pjesë janë të fituara. Për ata që janë të lindura, muslimani duhet me e falenderoj Zotin, falenderoj Zotin që më ka përpjek me keni but. E për ata që nuk i ka, besimtari duhet më mundu për me i kultivu dhe me i fitu. Dobia parë prej atij fragmenti, vlera e kanonit i but, pse është cilësi që e don Allahu subhanahu wa taala dhe shpërblen për butësinë, çka nuk shpërblen për ashpërsinë. Përkundrazi, për ashpërsinë njerëzit largohen dhe nuk të afrohen.
Dobija dytë, prej këtij hadithi. Kanë thënë dietarët. Profeti Muhammed ka dashur me eduku bashkëshorten e tij, Aisha radhiyallahu anha. Kur e kanë ndalu dhe e kanë qetësuar dhe ka thënë mos i mallko. Jo se nuk lejohet me i mallku zullumçart dhe jehudit. Zullumçart i ka mallku Allahu në Kur'an. Jehudit i ka mallku Allahu në Kur'an si rezultat i zullumeve, padrejtësive, krimeve, shkatërrimeve që kanë marrë në tokë. Mallkimi i zullumçarit lejohet. Mirë po profeti Muhammed me qenë se na ka tregu se nuk është cilësi e besimtarit mallkimi, ka dashur me eduku bashkëshorten e tij, mos u bën fjalë keq. Mos u pse ai është i keq, ti mos u bën fjalë keq. Mos ka dashur me eduku me cilësinë e butësisë dhe të maturisë dhe mos me u bë shprehi mallkimi. Dobija tretë. Kanë kuptu dietarët shfrytëzimi i momentit të thirrjes islame. Kur t'jepet një moment për me ftu dikën në islam, shfrytëzoje. Dhe thirre me butësi dhe me urtësi dhe me maturim. Siç ka vepruar profeti Muhammed. Ai zotni e kishte mujt kur kanë hyrë jehudit tek ai dhe kanë thënë esam vdekja qoftë ty. Kishte mujt ai zotni më nervozuar dhe me i nxjerr jashtë edhe me i mallku. Po nuk veproi kështu. Pejgamberi Muhammed i lejoi me hy. Ja kthej xhevapin e merituar, por nuk u bë fjalë keq. Ja kthej xhevapin e merituar, nuk u bë fjalë keq dhe ja prezantoi aty në islamin. E pranuan, nuk e pranuan, përgjësia i vetë. E shfrytëzon besimtari momentin për me ftu dikën në islam, me ja mësu dikujt islamin, po u bë fjalë keq. Ka thënë ai zotni sallallahu alaihi wasallam men yuhram al-rifqa yuhram al-khayra kullahu. Kush privohet prej butësisë, privohet prej mirësisë. Kush privohet prej cilësisë kanonit i butë dhe i matën, je privu prej khajrit plotësisht. Dobi tjetër e këtij hadithi, e këtij fragmenti. Kanë kuptuar dietarët bukurinë e profetit Muhammed. Mund të dikush më thënë, ku është bukuria në këtë hadith? Kanë thënë dietarët, bukuria nuk është vetëm fizike. Ka edhe bukuri të moralit edhe të intelektit. Pejgamberi ka shpalos bukurinë e moralit të tij. Ka thënë zotni sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Tek një person nëse gjendet butësia e zbukuron atë. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Dhe nuk i merret dikujt butësia përveç se e shëmton atë. Butësia të zbukuron. Ashpërësia dhe kanonit i vrasht të shëmton. Kanë kuptuar dietarët bukurinë e moralit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hadithi i tretë. Fragmenti i tretë që ka përmend Imam Nawawi për me tregu butësinë, maturinë, urtësinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Një hadith që gjithë e kena dëgjuar, edhe disa herë mund ta kena treguar. Ai zotni duke më shokët e tij në xhami, vjen një beduin endacak arab. Vjen dhe urinon në xhami. Sahabët qohen me e godit, me eduku me të rahën. Profeti Muhammed i thot, da'uhu lana, mos ndërpresni. Sahabët ndalohen. Mos i shikojnë punë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i drejtohet sahabëve, innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Ju jeni dërgu lehtësues dhe jo vështirësues. Por me urinu në xhami, lehtësues. Jeni dërgu lehtësues dhe jo vështirësues. Hidhni ujë, lana të papis, të pisë. E thret atë person dhe i thot, këta xhami nuk janë ndërtu për fletësina, por janë ndërtu për t'i bërë ibadet Allahut, për të falë namazin, për të lexuar Kur'anin, historia ose fragmenti deri në fund. Prej një këtij fragmenti, dietarët kanë kuptuar shumë dobi dhe urtësi dhe mësime. Mësimi i parë, muslimani e ka obligim me ndalu të keqen nëse ka forcë dhe aftësi për ta ndaluar të keqen. Por duke përdorur urtësinë e tij
dhe duke I marrë në konsiderat përfundimin e kësaj ndalese. Nëse ndalesja bëhet shkak për një dëm më të madh, mos e ndal. Lene. Dobia e dytë, nëse besimtari ballafaqohet me dy të këqija dhe s'ka rrugë vetë se me radhë tek njëna prej këtyre dy të këqijave, zgjidh të keqen më të lehtë, më të pakt, më të vogël. Në këtë rast, personi duke urinu, sikur sahabët ta kishin ndalu, urina e tij do të kishte prek ambient më të madh. Urina e tij do të kishte prek edhe rrobat e këtij personi. Urina e tij do të kishte prek edhe rrobat e sahabëve të tjerë. Ndalesa e urinës do ta kishte dëmtuar shëndetin e tij, kanë thënë dietarë. Profeti Muhammed për ta paksuar të keqen, ka thënë lene. Le të jetë vendi I pist sa më I vogël. Mos të përhapet nëpër rrobat, nëpër teshat. Mes dy të këqijave ka zgjallë më të lehtë. Dobia e tretë, urtësia dhe butësia e profetit Muhammed në edukimin e të paditurit. I padituri është I smur. Smundjen e tij nuk e ka prej inatit ose prej qëllimit keq, po ka nga padituria. Një këtë padituni duhesh me eduku dhe me mësu dhe me shfrytzu me afru për Islamit. Por nëse e godet, ai nuk din më Islam, as nuk din më në xhami. Sahabët kanë dietarët kanë kuptuar urtësinë, butësinë dhe shfrytëzimin e momentit se si ai zotni sallallahu alaihi wasallam e ka shfrytzuar rastin me afru, me eduku, me mësu, edhe sahabët me eduku gjithashtu për me la dhe me e pastru vendin e popist, vendin e popastër. Dobia e pestë ose e katërta, kanë thënë dietarët vlera e xhamisë dhe të kanonit xhamia e pastërt është farz kifaj, kanë thënë dietarët farz kifaj e pastrimi I xhamisë. Të gjithë besimtarët janë të obliguar me e rujt pastërtinë e xhamisë. Nëse dikush prej tyre qohet të e pastron, I merr sevapet e këtij farzi, pjesa tjetër nuk ka gjëra. Kurse nëse të gjithë besimtarët e lajnë xhamin e papastër, të gjithë janë gjunaqtar tek Allahu subhanahu wa taala. Nëse dikush prej nesh nuk mundet me e pastru, mos paku, mos bëhesh kaq sebeb për me ndër xhamin. Dobia tjetër e gjashta, kanë thënë dietarët kushtëzohet pastërtia e vendit dhe e rrobës kur do të më fal. Vendi me të cilën falesh dhe rroba me të cilën falesh kushtëzohet me kënë e pastërt. Dobia është kanë thënë dietarët fjalën e profetit Muhammed, jeni dërgu lehtësues dhe jo vështirësues. Këtë fjalë e ka thënë profeti Muhammed edhe kur ka dërgu misionar në qendrat ose në fiset e ndryshme. Yessiru wala tu'siru. Lehtësoni fen njerëzve dhe mos t'ia vështirësoni. Lehtësoni fen dhe mos t'ia vështirësoni. Bashiru wala tunfiru. Përgëzoni njerëzit me sevapin e Allahut, me shpërblimin e Allahut, me xhenetin e Allahut. Wala tunfiru, dhe mos I tremni dhe mos I largoni njerëzit. Këtë fjalë ka thënë profeti Muhammed në këtë rast kur personi ka ardhur me urinu xhami. Këtë fjalë ka thënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur I ka nis misionar të tij në përfise të ndryshme. Edhe Aisha radhiyallahu anha ka treguar për vetë Zoti sallallahu alaihi wasallam se kur ja shtonë drejta me zgjall mes dy gjanave, ka zgjall më të lehtën, përderisa më e lehta nuk ka kënë gjuna. Se kur ka kënë gjuna, kana ab'ad an-nas minhu, ka kënë njeriu që është largu më së tepër mi gjunahit. Mes dy gjanave halal, mes dy gjanave të urdhëruara, ai Zoti zgjallte më të lehtë. Zgjallte më të lehtë. Hadith ose dobi tjetër e këtij hadithit është butësia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në edukimin, në mësimin, në afrimin e të patiturit. Hadithi 4 që ka përmend Imam Nevaviu, radhiyallahu anhu, për me tregu butësinë dhe maturinë e besimtarit, një hadith përsëri të ndëjmë, ka thënë Zoti sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Bes Allahu subhanahu wa ta'ala e ka obligu mjeshtërin, profesionalizmin, të kanonit perfekt në çdo punë. Bile, edhe kur ta prejni kurbanin, prejni në mënyrën më të mirë dhe më të thjeshtë dhe më të lehtë. Ka dashur na tregu Imam Nevaviu se nëse besimtari duhet me keni I but edhe me kafshën kur e pret kurbanin, pa me njerëzit se si duhet me keni. Normalisht
matën dhe i but, ma të kuptim me ja lehtësu daljen e shpirtit, po thonë. Kafshës, edhe me njerëzit, besimtari duhet me kenë lehtësues dhe tolerant dhe i but dhe i matën dhe i durueshëm dhe falës. Hadithi fundi që ka përmend Imam Nawaviu, jashtë drejtu profeti Muhammed sahabeve. A doni më ju tregu se kush e ka haram Jehennamin? Kush e ka haram dënimin e Allahut subhanahu wa ta'ala? I kanë thënë sahabet pak. Ka thënë Jehennami është haram. Ala kulli qaribin, hejjinin, lejjinin, sehet. Jehennami është haram për çdo besimtar i dashur, i afrueshëm, tolerant, falës dhe i butë. Jehennami është haram për çdo besimtar i dashur, i afrueshëm, tolerant, falës dhe i butë. Me përfundu me një ngjarje, nuk e di saktësinë e ngjarjes, por na mjafton urtësia e kësaj ngjarje. Tregohet për Hazreti Aliun radhiyallahu anhu në një luftë, kur duke luftu me një idhujtar, jo musliman, në momentin kur po e godiste, ose para se me e godit me shpatën e tij dhe m'ia hekër, idhujtari e pështyn Hazreti Aliun radhiyallahu anhu. Hazreti Aliu e ushtë. Idhujtari habitet, që të mëtë, unë e pështyva për inatit, ma fali jetën. Pse? I thot Aliu radhiyallahu anhu, deri tesh, isha të luftu për hatërt Allahut. Dhe deshta me të ekzekutu për hatërt Zotit subhanahu wa ta'ala. Mirë po kur më pështyve, njëja e gjatësisë atëherë kalej personale. Unë për personalitetin tem, për hallin tem të falin. Jehudia ka ra shahadet, nëse Islami është e që ju mësën në këtë mënyrë. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammedun rasulullah. Pra, Aliu radhiyallahu anhu kur e ka përmajt vetveten për hatër të Zotit subhanahu wa ta'ala, një ka përmajtje ka kënë sebeb që këtë person me hynë në Islam. I kjo përmajtje ka kënë sebeb që këtë person me hynë në Islam. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala me napajis, me maturim, me urtësi, me butësi, me dërim dhe me virtytin e faljes për hatër të Zotit subhanahu wa ta'ala. Allahu shpërblet për pjesëmarrjen, subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu